ka shumë njerëz që lindin pas vdekjes, ndoshta dhe unë nuk kam lindur akoma, kështu ka thënë Nietzsche. Unë këto bocete i kam bledhur në të gjithë Shqipërinë dhe kisha dëshirë që brezave që vinë t'ju aleja të rashigim, por është e pa mundur, vetë nuk jam i fuqishëm se kam një pension të vogël që paguaj dritat dhe ujtin dhe ngelet shumë pak. Vjetra e vjetra letra. Edhe asë një herë mund të shkojnë me qindra letra, asë një herë nuk marrë një përgjigje që ato të më ndimojnë që unë të paktën të kem një studio. Ato më shumë shikojnë do më thënë fjallet e bukura, këto zyrtaret, fjallet e bukura për para zjedhjive, dhe pastaj mbyllën në zyrë dhe i thonë sekretares, letra që kanë të bëjnë me shpërblim që ne do të hargjojmë lek, mos më jep, që kërkojnë për shembull një studio i gjë, në ato mos më jep, edhe i grisë sekretaria, shumë rahat. Pra, kjo quhet izolim. Izolim i letrave. A petitojnë kushtet e mirë? Dhe të ardhme këto, në rrasë se nuk do të më ndimoj kush për t'i rujt më mirë, në një gjenje më të mirë, këto do të shkatrohet. Gjithashtu për arsye se shoh përditë se kanë filluar. Po. Dëgjoj Jonuzin. Ju në radhë të parë keni kulturë dhe shpirt të madh përpara artistit. Një njeri që ka shpirt të madh nuk ka nevojë të jetë autoritar. Ka shumë autoritar që rrinë nëpër zyra dhe shkojnë nëpër hotelet më të mira me 5 yje, por nuk e vlerësojnë djeshën dhe mundin e artistit. Jo, vetëm. Ma thoni, monsenjor? Originali është i pari dhe 6 kokat të tjera të kapiteneve i kam realizuar unë. Jonus Selim. Nuk arritën që të më gjejnë një mënyrë paka shumë shpërblimi, se unë punova 3 muaj dhe kjo është vepër arti. Tani unë mendoj që leta gjukojnë brezat që të vitë.